Moderatori a bora zeman. Në ekran ka shfaqur gjithë një anën e mirë të saj. Por njerëzit pranë saj kanë treguar që ajo është pak gjak nxehtë. Kjo është pak rrallë, gjatë disa prapaskenave të emisionit. Ku bora është shfaqur duke bërtitur në nerva e si për gjatë gjirimeve. Mirë po, në një video e postuar nga gazetari Olti Curri, e konfirmon mos mirë gjak nxehtësinë e saj. Teksa vajzat po debatanin, bura zëmanik thejt nga qumna duke bërë disa veprime, që nënkuptojnë se nuk po mund të tja duron të më debatin me tonit të larta mes vajzave.